Skuadra e Shkëndis kishte fat në hedhjen e shortit për raundin e parë eliminator të Ligës së Kampioneve, pasi që do të takohet me skuadrën Home Kalju nga Estonia. Skuadra tetovare shihet cili favorit në këtë përballje dhe në takimin e parë me 9 apo 10 korik do të jetë mysafirja e skuadrës estoneze. Ndërkohë shorti ishte tejet i vështirë për skuadrën e Partizanit nga Shqipëria. Skuadra kampione në Shqipëri në raundin e parë eliminator në terenin Vendas do të përballet me Karabakun, kampionin e Azerbejxhanit. Ndeshjet e kthimit janë planifikuar të zhvillohen me 16 dhe 17 korik.